Gjithçka në shërbim të garantimit të cilësisë dhe standardeve në punë, e kjo arrihet me ekip profesional e të kënaqur. Kompania Hoti Bygg, me sipërmarrës Shqazim Hotin, ka gjetur çelësin e suksesit në këtë drejtim, duke qenë se një numër i madh i punonjësve të kompanisë vijnë nga Kosova. Shqazim Hoti jo vetëm që u ka ofruar mundësinë atyre që të kthehen dhe të festojnë me familjarët e tyre në vendlindje festat e fundvitit, por u ka organizuar në Kosovë festën e ardhjes së vitit të ri 2019. Sigurisht një iniciativë e tillë e bën punonjësin një figurë shumë të vlerësuar e të respektuar, çka do të thotë nga ana tjetër më shumë përkushtim dhe dëshirë për të arritur suksese të vazhdueshme në funksion të zgjerimit të kompanisë Hoti Bygg. Qazim Hoti ka ditur të siguroj këtë sukses. Organizimi i kësaj mbrëmje festive është tregues i këtij vlerësimi, por edhe bashkëpunimi me ekipin e kompanisë së tij. Atmosfera festive zgjati për disa orë në Prizren, në ambientet e restorant Lindi Premium. Mbrëmja festive u shoqërua me muzikë dhe me këngëtar të njohur të muzikës në Kosovë, ndërsa gjithçka kaloi harreshëm mes të pranishmëve. Thank you.
Oh, God.
Let's go.
Nga zemra të përshëndes, kam për qefi për të shef, gjithashtu të përshëndes gjithë po, special për të kryu din që është më jaran, shef, të në të Oh,
Oh,
personal pse televizioni i parë, ne vetëm shqiptar në Sueni, fillimisht falenderoj Qozën për kontributin e tij të pashoqsh në ngritjen e televizionit dhe i dëshiron majë të suksesit Qozës, stafit të firmës Hoti Bygg Op. Gjithashtu dhe në emërtime dhe në emër të kolegëve, përshëndesim Zotin Qozën, firmën Hoti Bygg, i rëkund të suksesit.
Ci vuole visibile.
Roza. Ju përshëndet gjithë dhe falenderon për pjesëmarrje gjithashtu. I përshëndet edhe televizionin Albës e juron punë dhe suksese. Gjithashtu në emër timit dhe në emër të kolegëve përshëndesin Qazën dhe gjithë juve falenderoj. Inshallah, si ju kemë zhvilluar zotë dhe fërëqet, qazë dhe inshallah gjithë mund ju vim për të mirë e për gëzime. Falimderit për e gjithë. Yeah.